Kënona të ndëruar shikues të Radio Televizionit Ukaqini, ky është emisioni Debat Plus. Takohemi në këtë edicion të fundit për këtë javë, do të diskutojmë për qeverisjen Kurti në sytë e Dardan Mulliçajt. Mulliçaj, kënaqësi që të kam në studio, në këtë gusht nxehtë, ku pritet të jetë fundi edhe pak më i nxehtë, po flas fundi i muajit gusht. Kënaqësi të vas në studio. Përftesë. Faleminderit shumë Astrid Gashi, faleminderit shumë Dibran Hoxha që jeni pjesë e këtij diskutimi, njëri me mëngë të shkurta, tjerë me mëngë të gjata për të përvjelur pak. Në momentin që i përvjel mëngët i bie që debati nuk do të jetë as pak i lehtë për Dardan Mulliçajin. Mulliçaj. Ose për Astritin. Se besoj. Domethënë kur është Astriti këtu, oponenca e ti nuk e ka debatin. Si jemi në oponent. Oponent dhe në raport me... Vish pozicionet e nga. Pozicionet. Po jo pozicionet politike. Ka pasur një vizit të Albin Kurtit në Maqedoni. Si e ka parë PSD-ja, partia që ju e drejtoni, pikërisht këtë vizit? Kur e pash vizitën, më kujtu një postim i imit që e kom pas kur është bo lista e kandidatëve për zgjedhjet e vitit 2021, kjo zgjedhjet e fundit, e pa të bo një renditje ku ishte ushtarë të QK-s, gra të cilat kanë qenë viktime dhunimeve të luftës, babaj Astrid Deharit të ngjashëm, dhe pa ta bëni postim që po e bën një list simbolike të renditjes për me i shmanga të kauza. Pa ta marrë edhe lavdata shumë, pa dhe shamja shumë, bashkarisht në vinë mu, ato si zakonisht. Pra në munges të projektit politik që e kishte për së cilën qështje që i përfaqëson, edhe për qështjen e grave për dhunume, edhe për qështjen e ushtarëve të UÇK-s, edhe për qështjen e rastit Dehari, vendosim i rendit lartë në list pikrisht se kishte njëtë i braktis të qështjit. Dhe këtë kam thonë, pa u realizu zgjedhjet, po pasi që u vendos lista. Aja që ka ndodhën të to, tash është kure ka braktis projektin politik të bashkimit të shqiptarëve që ka pas vendosje, tani ka simbolika. Dhe mund po zavendsohet projekti politik me simbolika, sepse po donë të arruan autoritetin e ti si një person për te kufinjeve të Kosovës si autoritet politik e kuta dione, në munges të projekti politik. Sot Kurti s'ka projekt politik për shqiptaret, jo vetëm për bashkimin e tyne, po as projekt politik se si duhet të avancojnë për mirësohën të drejtat e shqiptarve të azon edhe në të topë. Kështu që krejtë kjo vizit vjen në kuadrët këti zhvendosje të shumë të madhe që i ka ndodhë Kurtit politikisht dhe ideologikisht, jo vetëm të karshi bashkimi kombëtar, po dhe çështjeve tjera. Pra, është zavendësim i projektit politik me simbolikën. Asit, Dardan, a më thonë kjo vizita në të topë, të në kam përsejtë shumë detaje, por e di, që a ka qenë, e kam përshtypjen që edhe nuk di a pajtosh apo ju, është më shumë një, nëse shohim, në të pak të në 6 mujtë e fundit, kryeministri i Kosovës për shkak të dialogut, në një farë forme është ka pas një farë, i ka vendos një farë kordoni izoluës në një farë forme, pra edhe nga bashkimi evropian në Krashtetë e Bashkuarat e Amerikës, po një kosisht edhe nga politikanët shqiptarë, në dy shtete, në Shqipëri dhe Maqedoni. Pra, në një farë forme, të gjithë këta nuk e kanë përkrahur në politikat e ti Kurtin. Dhe kjo vizita në të to, zotit Kurti, mu nga duk një ma shumë një tentim i ti për të dëshmuar se kjo izolim nuk është real, dhe se nëse viziton, për shembull, Maqedonin, të tovën, bëmbuj vizita ti, mbledhën njerëz, dhe që në fakt ka përkraje nga shqiptarët, ndonë se s'ka nga partitë politike, dhe këta ka mujtë me bo vetëm Maqedoni. Dhe këta, nduke që ka bo pak mesaj edhe për bashkësinë ndërkombëtare. Ma shumë se sa që i ka interesu me tregu, apo e braktis projekte në Shqipërisë të madha jo, një projekte që e braktisis, apo nuk e braktisi Zoti Kurti, po shqiet që nuk e ka asë një mundësi reale, asë aftësi për me realizu. Se po e lidhë me braktisin e projekti, se ndoshta po duket një interpretim
më i lehtë politik, apo një interpretim i cili më lehtë lexohet te kundështarët e kujt, apo pse unë s'peshë të till hiç, që po shkon atje për mi mashtru dikon, për mi thonë si braktisa, ndërkohë që i ka braktisë. Leximi jonë politik është përgjithsisht ideologjik. Ma shumë se sa levizjet e ti mi për cilë është ideja me pa shvendzioset ideologjike. Pra ndaj unë besoj që kanë qëndru disa konstatime tona qysh në vitin 2021, që do t'i braktis kauzat e veteranve, do t'i praktisë... Qëma ka qenë kauza veteranve që e ka praktisë... Ose mbështetjen e ushtarëve të UÇK-s. Sepse nuk shohet se kauzë, nuk e di se, në fakt, nuk e di sakt se ka qenë kauza për pas se komi pastru listat, edhe komi hjek, së komi e pare veteranve të thëtë janë të rajshëm, nuk e di që ka pas në kauzë matë ma tjetër të ndryshme për veteranëve të UÇK-s zoti Kurti. Jo, unë... Dhe vetë vendosja dhe kur ke qenë ti? Unë nuk përsho braktisi aty, tash në pëlqej, apo s'na pëlqej? Me shumë gjahë për që i kalon jashtë ligjit. Unë e besoj pagën minimale. Asa ty nuk o praktisi, edhe këto gjëra ka thënë që zi bënd. Nuk është ashtu, besoj që ndoshta keni harru, sepse shumë zhvillime për ndodhin. Po se besoj, smurat men si njëri që i ka thënë, smurat men si personit që i ka qenë për kauzat ma shumë se shoqata e veteranve. Kur është miratu ligji për veteranet, më zëndosi ka qenë në opozit dhe maj manë diskutimet mund t'i shenja ato në kuvendin e Kosovës dhe zëti Kurti dhe premtimet se si do cilë dhe zëndosja, njëtë si kur se ka qenë për gjukatën speciale, njëtë si ka qenë për asë një asërit dëharit dhe njëtë si ka qenë për... Që ka thonë për veteranet, se për gjukatë speciale pajtohën? Ato që ka qenë në opozit ju e keni rëzu si ide. Urdo? Qëndërimin e juaj e vetë vendosjes... Po që kote speciale, edhe sa keni qenë në opozit, si vetë vendosja e keni rëzuhu. Vetë vendosja, në ku ke qenë në tisë, se keni votu. Keni vetu për shbërje. Po, kem diskutu një qënë herë. Këtë që është tje dhe dim që unë kam qenë pro shbërje, së kom shku në seancë me votu, nuk ka edhim atë histori. Po, edhe për veteranet, a i pa thonë që problemi Kosovës nuk janë veteranet në përgjësi e asë ata të rajshëm, sa janë ata që janë multimilionerë. Dhe lufta du të bëhet pe i komandantëve që kanë bo miliona, e jo pe i ushtarëve që mund të kenë nevoj, ose pe aty në qytetarëve të cilët në shtasion bashkë veteran me kushtë, po kanë nevoj për ato. Që kanë dovi është që ajë nuk është që i ndëshkoj veç veteranet e rajshën, po i ndëshkoj edhe veteranet e vërtit. Dardan, vendendohet që ka pas qëndrim për listat, kujtojtë dhe postimi e Kuran Mëratit, që ka pas shku dhejnë në atë brutalitetin e madhë që dhe i kemë ma miru dosh me pagu mërsenat. E Kuran Mëratit nuk ka qenë vendendohet dhe i sajnë. Në në ko ka qenë, s'ka qenë ku kristat. Jo, s'ka qenë. S'ka qenë e Kuranin që atë ku? S'ka qenë, për më stupim ku o Astrid s'ka qenë. Astrid Dehar, më falni, Kuran Mëratit ka shku në vendendohet që keni postimin publik të kriminizm nuk ka qenë pjesëve të ndosis asë njerë, përse është të rëndësishme kjo. Ajo që unë përmundohëm me thënë është kjo, ka një zhvendosje për mbajtësore, kjo është ledzimi jonë, kjo ka qenë dhe i mahershme, edhe për rastin Dehari, edhe për të pagjeturit, edhe për të gratë të dhurnuar, edhe për ushtarët të UÇK-s, edhe për qështin komtare. Kjo është zhvendosje, mund tjetë dhe ajo që po thënë ju, po nëse kjo po, përkuptoj, po është naivitet. Vëtëm të kryjë. Jo, vishë është të ndeshë përme me zvarritë dhe qëta se pytja konkrete ke cili ka qenë premtimi për veteranat. Ta fash, po së diam të gjove. Jo, jo, i ka ndëshku, po në qarë forme, si pas te i pas ka ndëshku. Për pastrimin e listave. Jo, për pastrimin e listave, dhe dhe nëse ka qenë premtim, ajo po shije që nuk ka vullnet politik për me boha canë. Por, nëse ka pas një premtim tjetër për me avancu pozitën e veteranve, cili ka qenaj, që e paska tradhtu rrugës dhe e paska... Në është përmend 2009 dhe 2013. Jo, jo, po flasë. Sera të vojtë për vitin e qili është. Ligji për veteranet, ju të regova dhe njëherë, që ka thonë që problemi i UÇK-s dhe i veteranve dhe i këtyne nuk është asë atat e cilë... Po, për cilat që nga për veteranët e vërtet, mase... Tani, nëse më lëni me u kalëtup, ju kalëtup. Hajde si pas ka ndje këta qenë kriminel. Kjo është qeveria vetme, që egzistojnë në historinë e Kosovës, prej shpallës pavarësis, që nuk i ka nda fondin për protezat e invalidve. A i kemi invalid të rajshëm ajo, se s'kom dëgjuna e kënë të thonë që kemi invalid të UÇK-s të rajshëm. Që tri vjetë është në qeveri, nuk i ka nda fondet për proteza. Nuk jem të full për kur gjo. Nuk i ka nda fondet për mi qu në banjat ndryshme ose në bregdet nëse ka nevoj që i ka nda. I ka nda qeveria Hoti, i ka nda vërat qeveria Mustafa, po nuk po flasë për qeveri të krajt luftës. Êshtë qeveria vetme që s'ka nda një fond minimal
dikur nëse s'ka bëj 100 diçka mijë euro në vit për shoqatën e veteranëve të luftës. Kanë dhënë qeveria Hoti, kanë dhënë qeveria Mustafa, s'po flas për qeveri që mkon pikrohet luftës. Okej, okay, pa veçente. Unë më të thon, nëse çy ky njeri nuk i ndon fondet për proteza, morë edhe nëse jën ty i kesh përdorur protezat, janë qytetarët i vendit që kanë nevojë për protezë, se protezën nuk e blen kërkush që s'ka nevojë. Ti je veteran apo jo? S'ka rëndësi që 3 vite nuk i kanë dhënë nën pretekst. Sa kanë një farë supozimi që edhe me ato kesh përdorur. Po s'më o zotri, nuk mund të më nuk e arsyeton kjo ato. Ka mundësi që Dardani e kesh përdorur fondin për proteza. Po Astriti ka nevojë dhe ti s'mund të lën Astritin për këtë. Prandaj unë po them se nën pretekstin e luftës antikorrupsion, të cilin mos harroni për kënë ka thonë e pat një fjalim tashvon, do të ndërtojmë burgun e Dubravës 12-4. Pse më resna i shojnë burgun këta të korruptumët? Që është të bo këj për këtë punë? Se nuk i shënë... Kënë ka thonë që numri kriminalve... Vetëm se, vetëm se, vesh pak. Mor, vesh pak. Na e dim që sistemi drejtësis, o, më liqe, sistemi drejtësis është sistem i pavarën dhe nuk është nuk është në të njëjtën libre, jënë pushtetet jënë ndame, o, më liqe, pushtetet, më liqe, jënë ndame, nuk vendos Albin Kurti. Kur vjen Albini këtu thuj, unë i kam thonë ndërdo. Më së më thuj mu. Unë i kam thonë që Albini du të mi qënë. Unë i kam thonë. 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 Albin Kurti, s'po të që s'i kam thonë. Që s'i kam thonë. Po veç kërë. Sa e kryeministër, për së e tja së ardhë vjen. Unë i kam thonë një gjëtë rëndësishme këtu. Një njeri që janë alë paret për nevoja shëndetësore për më shku në banjët ndryshme. Një njeri që i nalë paret për proteza. Një njeri që i nalë paret në shuma minimale për organizatat vërandit që i kanë hep një pas njërshë në qeveri. Dhe nuk i ka nalë për krejt oje qëtë, nuk i ka nalë për krejt vërandit që i ka zovezinu. Unë nuk e kom kritiken pse ja ka hep dikuj, kritiken unë pse s'pja hep të gjithve që duhet. Pra ndaj unë po thëmë që kjo është ligë, një njëri që e ka fitu një pjesë të votës të guthirë në drejtësi për Astritit dhe refuson ekspertiz, ekstra ekspertiz për asnë Astrit Doharit. Aj, familja dhe ministra drejtësis, një njëri që të vetëme në personalitet që ka ngrit mas mirë brenda dhe jashtë çështjen e grave të dënumës. 16 minuta ki fol, 9 herë ki përmend rastin Astrit Doharit. Po më pyete pse do të fundet to. Asnjëherë për rastin Astrit Doharit. Jo, bres... Për 16 minuta preqja ki nis që ti emisionit 9 herë e ki përmend emrin e Astrit Doharit shkruar me kom. Shumë rregull, a ki nisë kontra? Jo, por veç po duam të ditë a je të dashur me thon diçka. Jëmë të dashë me thonë që kryeministri janë qëto tema që i ka braktis. Pyetja nisi, pëse është kënë të tovë? Letëzimi jonë që kë. Asë nuk jëmë të ja qitë pyken, asë piken. Kur një jonën? Letë vendosin të tjerë. Po thëmë që kështu ka ndodhë. Kur o boja list, letëzimi jonë ka qenë që këtu qështje do t'i braktis. Sot 3 vjetë mra opa, jemi i ka braktis. Marën sëshme se sa me vendos të ndërurin nga një krasni që numrin 7 në list ose 6, sa ka qenë? O konë, mja nda fondet invalidëve bre? Kjo është marën sishme për mu. Marën sishme se sa me vendosë numër 3A, 2A, sa ka qenë 4A, 5, Vasfije, Krasniqi, ka qenë me nda edhe me bo veprime konkrete për gratë e përdhunu me luftë. Marën sishme se sa me vendosë, non, nuk e majnë manë 8, Avni Dëharin, është me pa bo veprime për Astrit Dëharin. Të gjithë këta tre njerë që unë i përmena, i kanë marë ata numra në listë për shkak se përfacojnë kategori, jo për shkak se kanë votë fuqishme, asë njëre për tyne. Pra përfacojnë historitë, veprimeve, politike, ndryshme. Ajo që em të thonë në, për të tovë në kjo, mund tjetë ajo që pëhët Astriti. Nësë është kjo që pëhët Astriti, kështë një njajvitet total, sepse blokimin neve nuk në kanë bo, a mund shkon të tovë dhe atë presin të tovë, ose nesër në Ulqinë ose dikun tjetër. Po, na kemi probleme me relacionit të Kosovës me Bashkimin Evropian. Me miliona e qindra miliona fonde që jenë nalë si pas ti, e të cilat jenë nalë vetëm sa për kryenet sinti, në ndërko që, që shë keni pa, gjatë gushtit, gjatë verës, është duke i reduktu, është duke i plëcu kriteret një nga një. Po duke qartë që Bashkimin Evropian ja ka mundësu tërheqen jo për një hershme, po në faza. Ky ka mendu që në momentin që fillon fazat e para të implementimit i tërhiqen sanksionet, BE-ja bëhet kur të krysh fazën e fundit të asaj që mi marrë vesh, tërhiqen sanksionet. Këtu jemi. E ka kriju grupin për themelimin e rregullores për
si më thonë, shkarkimin e kryetarëve, ozimin administrativ, i ka largu dhe i tash 50% të policisë në veri, do t'i largu në do të tjere, do shkojmë në zgjedhën veri, ka që... Sërë njoftimi zyrtarë që është 25%? Jo, njerë 25%, njerë 25% i bjen 50%. Që dhe më thonë, tardan, ne... A si ki po që u kondyrë dhe si vësë vej... Veç që o tu ka mëndu që e njejt të deklarator se i lidzën për shdo dhe ta të njejt atë. Se pa ta boni, në shtetë skur dhe këti bu ki qef pas dhe, jo, s'po kom qef, vendos këtë të zonë. Jo, dhe më thonë, cili na, e kom thonë edhe ma herët, na kemi me gjyku me rezultatin që prodhojnë këto veprime. Nëse rezultati do tjetë vetëm vendosja e flamurit në ndërtesat komunale, që është simboli e shtetit tonë edhe i shtetësis, atëherë nuk do tjem edhe atë që i knaqën, por të pakten ka prodhu një rezultat për kundër që prej 2011-ës kërë kanë i dialogu, kena provu gjithëherë eksperimentet e njëta, gjithëherë kemi marë rezultatin e njëtë që ka qenë një status quo, që ka qenë mos integrimi i serve në atë zonë që është përgjithsi e shtetit tonë me gjithatë. Por, cila do të ishte alternativa që kishë me ofru, dhe me thonë PSD-ja? E denjo, s'kene me me vetë, unë jam për i përcaktim kufive. Aha, prapë, të kremë, dhe ju nuk keni ndru qëndrime për këtë atë punë. Ka ndru Albini që me ndru këta? Po, unë po i përës këta. A du të ndru Albini për me ndru këta? Unë po i përës këta, dhe me thonë që unë menoj që ajo është tashma... Në kona është e i bjen që këta i ka ndru. Jo, jo. Në fakt platforme të reje dhe një loj ideje të reje. Nuk kemë gjithë platformë në reje, na e kemë përqafu një platformë që e gjithë në shumë. E kemë përqafu, po një platformë që ka njës pe presidentit Hashim Thaçi dhe që nuk ka qenë të mbërshetje. Bëse shumë aherët të ne, unë me që jam me garantë në bashkë. Është Recep Qosë, nëse do një... Dardan, dhe më thonë, ju prapë qëndrojnë në idinë e ripërcaktimit të kufive, edhe nëse ajo nuk ka kurfa në bështetje. Edhe në kohën e dialogu të Vjenës, Recep Qosë, ja bësaj astriti, e ka përcjellë shumë a shumë në atë kohë, a i ka qenë për ripërcaktimit të kufive. Ndohën, ka kolumnë të gjata në mediat e Kosovës shkrume me këtë ide. Së është ideja ku shë ka thonë? Ideja është, a pajto është me ta se ju. Asë kom problem që ka thonë Hashim Thaçi, asë që ka thonë Levizia për bashkim, ose kush do që ka thonë, cili do të tyne, se cili për tyne për mu është. A me Dardan, të më thonë, te po thu që Albin Kurti është në një pozicion ku detyrohet me pranu gjithka që i vjen për bashkësisë ndërkombëtare. Se, po ja, pra, këto tërheqen e policëve, vënjen e sankcioneve, po i gjykon. Dhe bashkësia ndërkombëtare, Gjermania, sidomos, ka thonë që ajo ide nuk do ecë. Gjibran, a mund është me më tregu... Jo, ja, pyetja e jam është trotë ndryshe. A mund është me më tregu t'lutna, se... Ideja e hedhi se hipotezave në tavolin ku jenë prezent të dhonë, normalisht që... Po e di që ti nuk i lejan se i eshi shumë i vëmendshëm. Normalisht që po. Qka po mendon ti, a mund është me më tregu qka ka në kërku në ndërkombëtar që se ka bo Albin Kurti? Vetë si pyti. Jo, Ermal, unë menoha që i edhe pak ma i vëmendshëm. Unë e saksë që të vëdhë me thonë. Nëse konturat e dialogut dhe qfar dëlloj ndërmarje e jona si shtetë, edhe ripërcaktimi kufive, varët nga ndërkombëtarët, sepse ata do t'jenë në tavolinë, dhe ata kanë thonë jo, cila është pra alternativa e PSD-s, sepse Dardani po e dënën, po e dënën veprimin e Zotit Kurti. Jena të vetëdijshëm që një pjesë e faktorit ndërkombëtarë. Kanë një alternativë të pa alternativë. Dhe kur vinë aty, mujnë me në thonë, ja bashkësia ndërkombëtare s'po pranam, dhe qka bëjmë tani në masa në i Dardan? Apo je prapë me këtë që vullneti para prim politikës dhe na duhet me shty për para dhe bjeshkën me qësë? Edhe mund shme po dhe shumë e sinqertë përgjigja jonë, jo ideja, po përgjigja. Unë e besoj që... Ashtë i mund shme integrimi i sërbë në Kosovë? Dhe gjëmë që apë të thamë. Para se me u ngurëcu në nacionalizma. Unë s'jom nacionalist. Po jo s'po je, veç po je... Unë jom internacionalist. Ripërcaktim të kufive si pas nacionaliteteve. Jo, bre... Po, pra... Të më falë që... Faktësisht është e njëti sa. Të sëmë që jo. Dëmë dhe nëse internacionalist, tu i na kena dështu me integru sërbët, edhe shqiptarët në Maqedoni, shqiptarët në Serbi, nuk e kanë pozicionin e favorshëm. Ermal, Dibran, falë, kërkoj falje. Jo, po mundës mi thonë që është dush tjetër, veç në ma jo, më të lutë, o mësë mi identifikamë të. Besoj që sështë qështu,
Po mundona mi shpjegu dhe herë, po s'po besoj, mu nuk po mdoqet që jo, veçëm mu po mdoqet domethën tash si opozit, po kjo gjë shqetësuese që nuk keni lëviz në opozicion, por me pas që kemi nevojë me lëviz. Nuk ka alternativë. Analiza jon për dialogun, nuk besoj që është analizë e qëndrueshme. Mund të jetë jo e qëndrueshme, po për ne është e qëndrueshme. Ne kemi thonë që kjo kornizë e dialogut te Brukseli çon në asociacion. Kemi thënë që asociacioni nuk çon në zgjidhje dhe paqe me Serbinë dhe as integrim të serbëve. Ja ku jemi. Serbët sot janë më larg se kur do herët. Asociacioni kur s'ka qenë më afër. Domethënë e ka pranuar me letra edhe Albin Kurti, tash është faza e implementimit të tij. Ndërsa serbët kur më larg Kosovës s'kan qenë. Ky është leximi jon. Nëse ndodhe kundërta, është mirë për Kosovën. Nëse ndodh ajo që po themi ne, nuk është mirë për Kosovën. Mund të jetë mirë për PSD-n. Po, ama lutem. Nuk po vjen te përgjigjja. Po dalte përgjigjja është. Çka bën PSD-ja kur alternativa asaj rir përcaktimit të kuvive nuk gjen mbështetje? Po ta tregoj. Ana thotë që sepse tash ju jeni në diskursin e njëjtë, po na thonë si Albin Kurti, unë nuk e di çka është presioni, apo unë si vullneti i paraprim politikës, prandaj përcaktimi i kuvive është vullneti jon dhe mund të bëhet. Nëse e ka dhënë përgjigjen e këmbës, s'im ka të iki. Unë besoj që qeveria e Kosovës është dash, do i kam thonë edhe në këtë studio që 3 vite me rresht, me shku bashkisë ndërkombëtare dhe mi thonë që ne jemi për kompromis. Por nuk flasim për cilësin e kompromisit, para se me ditë cili është rezultati, çfarë do kompromisi që bëjmë. Rezultati që PSD-ja dhënë është marrëveshje e paqes me Serbinë. Na është asë është e mundshme që është thotë. Na është Serbia thotë edhe me nda Kosovën në snja, ndoshta partia ndërkombëtare thotë edhe nëse të një Serbia unë s'po du. E tash përgjigjja çka kish bëu PSD-ja. PSD-ja është shkuar me çet format. Nëse s'kish gjetë zgjidhje në kuadër të kësaj që po themi ne, unë po them që nuk kisha bë asociacion Kosovë. Jo për arsyeën që asociacioni vetvete është i keq ose autonomia është vetvete e keqe në parim. Po se në kontekstin ku jemi na jemi të bindur 100%. S'kemi asnjë dilemë që çfarë do aranzhimi etnik territorial i serbëve në Kosovë nuk çon në integrimin e serbëve në Kosovë dhe as në marrëdhënie të barabarta me Serbisë dhe Kosovës. Cila është ideja unë si kryeministër me në shuqja ato? Pra, unë po them që bëj kompromis. Unë po them që duhet me bëj kompromis. Ai nuk është çështje e kompromisit mes teje Dardan dhe Serbisë në këtë. Jo, unë po them si bashkia ndërkombëtare. Ai thotë, jo kompromis për ty. Ajo s'është kompromis as për mua. Prandaj nuk vjen në shprehje. Unë po ti po mend ke pa alternativë. Unë po them që kjo është. Nëse bashkia ndërkombëtare kishte thonë që duhet ta bënë vetëm entitetin paralel etnik territorial të pushtetit në Kosovë, që është asociacioni, unë kisha thonë unë nuk e bëj. Ja ku janë LDK-ja, edhe PDK-ja, edhe AK-ja, të cilët kanë thonë që e bojmë, apo, ata e në të i thuj kanë për me bo. Edhe sot, që shjo, edhe AK-ja. AK-ja ka thonë është obligim, cilin e kena. Po, kur thush obligim, është me zbatu obligime. Jo, pra, dajon për dhënë, kishim qenë në në qeveri. Qasja e unë kishë qenë një kompromis tjetër. Jo me thonë zbojmë kompromis, e në fund me thonë s'patëm qare për e voqëta. Nëse na u kishë obligu që këtë kompromis, ka u kishë bo në asë Qa kemi bo darda në momente që po flasim, falë për këtë pytje naive. Qështë po me dhe? Po pra, sepse po i referuar si diçka si akti krym. Na jemi konë ka nëntori nëse nuk a bëjë qështë dhe në këtë studio, falni, edhe ki thonë që e vërsa e pranu. Vitit kalum, po. Vitit kalum. Vitit kalum, nëntori vitit kalum. Edhe një 3-4 herë të tjera, dhe sa herë që kemi dole, ka Dardani ka thonë që e pranu, jo, ajo nuk është nuk është në realitet kërkun. Dy gjëra. Apo më ka thënë qëshër dhe po thu që është një etnike, një teritoriale, etjera. Po të regoj. Po fletë si kur është akti krym. Po të regoj. Korniza dialogut Brukselit është të qartë që në qendër e ka asociacioni. E kemi thonë pa e thonë ata. Marveshja e Brukselit edhe ajo e plani zbatimit të orit në qendër e ka asociacioni. Që të jënë dytë vërteta. Të dyat i ka pranu kriministi Kurti. Edhe Kornizën duke shku në dialog për qështjet, edhe marveshjën e Brukselit dhe të orit e ka pranu. E pse po ka zvarritje në zbatim? Tani janë, kam thonë edhe herën e fundit, janë dy shpjegime për çfarë po ndodh tani. Kanë qenë në kalumën këto dy shpjegime. Për shembull, kur i dërgon te policinë për targa, dikush mendonte që po i dërgon ato për mos me pranu marrëveshjen në Brukselit. Unë thëja që po e bën këtë për me alecu në me pranu ma ne. Rezultati është që i ka pranu këtu dy marrëveshje. Tani jemi në fazën ku dy leximi janë prapë aktuale. Njëri pi dy në është që ky po i bën çto veprime, por mos me zbatu marveshën cilën e ka pranu, nësë është kjo, unë e mbështes,
Po ta them edhe ty. Nëse jep dorëheqje prapë mbështet. Jo, për dorëheqje s'm mbështet, ajo punë e ti, po mos më bëj. Jo, më duhet të. Jo, jo, nuk mund të më jap dorëheqje. Edhe Juve një rrugë, ajo do të kryeministër mos më bëj aty. Nëse e bën, do të më ketë kundërshtar që shumë ka dhe sot. Leximi jon është lexim që ai i ka këtu veprime për me shty sa më shumë që mundet. Cornizat që janë duke jo vendose, që ju kanë vendos tash. Besoj që dhe ti vëdishëm. Ishtu cornizat qysh, mi regulu cornizat, mi leviz cornizat nga venja, apo qka? Ja, mi regulu për mundësi. Po, kjo është levizje gabume, si pas ledzimi tonë gjithmonë. Përpjekjet e kurtit në veri. Po, përpjekjet janë, si me thonë... Motiv mirë. I ka dy arsye pse kurti bën veprime në veri. Ne i thojmë vazhdimisht. Njëra është për me rrit këtë popularitetin e vetë, me tregu veten që është njëri i fundit që po reziston e krejt këtu, që s'kam respekt për këtë pjesë, dhe pjesa dytë është përpjekje për me avancu sa ma shumë pozicionin e Kosovës mrena qasaj që kjo e ka pranu. Unë e besoj që veprimet për të parën ka pas sukses. Mund të themi që ndoshta opinioni publik e ka vlerësu duke mos qenë vetëdijshëm çfarë po bën. Për dytën, leximi jon është çdo veprim i tij në veri. Praktikisht është tërheqje secilën herë, e në kuptimin material të dokumentave, pe atë sa unë kom po, e, është që veç ma keqë po. Do me thonë, niveli i vetë qeverisës sërbëve në Kosovë, është rritur pas të cilit veprim të qeverisë Kosovës atje, nga parësia ndërkombëtare. Kërkesat kalon nga Serbia, nga jo. Nga jo që unë kam ledzu, nuk e di është zyrtari, edhe nuk kam njetë me thonë që është zyrtari. Për draftin asesit, draftin asociacionit që unë e kam ledzu. Është tash shumë disa jashtë. Mirë dhe mirë, nuk po them që është ai. Pa e po zyrtarin, mund të flasim çka kemi. Për çfarë drafti ta socializoj këtë fjalën dora? Ta kam lexuar çdo që ka dorëzu amerikan qeverinë e Kosovës, ose çdo që ka dorëzu Edi Rama në në është i njëjti? Po i njëjti është. Është i njëjti. Pra, dhe çka është drafti? Është i njëjti amerikan që ka dorëzu qeverinë e Kosovës dhe i njëjti që Edi Rama e ka dorëzu në BE. Po i njëjti është. Sipas me, unë mund ta argumentoj kur qysh këtë punë, po nëse i ke lexu dy versione. Ja, kam lexu një version, po informatat e mia thonë se është i njëjti. Mund mos jetë. Dhe versionin e kujt e ke lexu ti? Të dyat sipas informatës teme. Tash nuk e di është e rëndësishme kjo. Jo, se po se ka rëndësi ata sepse po dëra me ditë çka ka. Unë e vish nisja. Po kupton. Po thuaj që janë të njëjta. Unë personalisht kam lexu ndaj version. Unë kam lexu dhe e kam lexu personalisht. Nuk e di është drafti se s'ma ka jepë di Roma. As nuk më ka jepë ambasadori amerikan. Po, që e ki lexu njonin, edhe po supozon që janë të njëjtë, të dytë. Gibran. Sepse informacionet i ki për të dytin që është i njëjtë me të parë. Zdi jam dhe gjove. Thash, informata që unë i kam, thash, është i njëjti. Nuk e di është, Gibran. Apo na jep pra një cilësim edhe që mund të vendosim, po çka përbon, ma ndej kur të delë të nga vone, ha pas mire kishë pas. Sëm tu pretendu me pas mire ose kesh. Unë invishim të... Ose, po ani mës të ndërtojmë komplet debatin bi një premis që s'po e di mas ka vjena, s'ka nuk vjena. Dys, di jam dhe nam di. Po me interesat një vizut që ka për mbohetja e draftit. E para është ledzimi jenë... Se te ke fund po flasim për një draft se thej së shpublik. Ledzimi jenë është që pa e ledzu draftin, që veprimet e qeverisë së Kosovës në veri e kanë rritur sasinë e kompetencave të qeverisë së serbe. Ky është kon leximi që e kam thonë edhe para kësaj here. Në ndërmjet debatit fundit dhe sot, kam pas rastin me lexu. Nuk e di është i vërtetë se nuk di çu shkruan se ç'ky është drafti i Edi Ramës ose ç'ky është drafti amerikan. Përveç në bazë të burimeve që. Në bazë të leximit që ja kam bë, duket që është ai. Kjo është analizë, nuk është tarif. Është as i qartë që ka... Çka ndërtojmë ne? Çfarë strukture tre... Është as i qartë se... Kushtetuse dhe ligjore të pushtetit ndërtojmë në Kosovë. Edhe kushtetuse, edhe qeverise, edhe territoriale, edhe politike. Që edhe përfaqësuese. Gjithë. Sun thëmë ma shumë se është jo korrekte, po thëmë, është kategori kushtetuse, është kategori territoriale, është kategori përfaqësuese, është kategori qeverise. Pra, i bie që e shkel kushtetutën, e ndron sistemin politik në Kosovë, ka përfaqësim të nivelit të tretë. Tash këto janë të e bënë interpretim që e ka bëhë nuk ja keni dëgjuën Enver Hasanin. Në mes të kushtetutës të shkruame dhe kushtetutës materiale. Aja që përqyri ke akte materiale, që ti nëzirë një anëshme, ato kryohen sisteme kushtetuta materiale që është e saj. Ata që jenë ekspertë e dinë ma shumë këtë. Ka pretendime që kjo mund të bëhet për mes votimit në kuvendin e Kosovës, do të ashojmë si do të shkoj. Por draftin që unë e kom po, edhe draftin që ka paraqitë Fesi,
është draft antikushtetues. Të dyat, njëri jo publik. Ky është shumë më shumë se ky. Dhe ky version, ky drafti që e ke po është më i avancuar në raport me ta them me të drejtat e sërbes sa i fesit. Shumë. Ju e keni po, dhe kryetari i kuvendit ka deklaruar që ka elemente të autonomisë. Po. Pas takimit me kryeministin. Për mua është jo vetë autonomisë, për mua ka problem, ka elemente të qarta të krijimit të entitetit paralel të pushtetit, territorit, përfaqësimit, gjithçka është një sistem paralel në Kosovë. Dhe ju po, Dardan, dhe nëse kjo është dhe kjo është versioni realisht. Ta shtu i di është, po dhe më që më po. Po të bisedojmë bisituata hipotetike, sepse dhe s'kemi si bisedojmë bisituata reale, sepse endë si janë duke ndodhë ato. Po na po bisedojmë një draft që është publik. Apo dhe mbi një situatë të cilën po e ndërtojmë për diskutim më shumë se sa që mund të faktojmë. Pak të ndesh kamezi shtatori, s'mund të faktojmë. Unë e kam këtë zhu, së të thonë një shka, keni vetë vazhdim për shtikëm thonë ju. Nuk pevnoj në dilem që ke ledzu, dhe së pevnoj në dilem që mund me qenë e draft që mund me qenë serios. Dhe ndoshta që ka me orë në tavolin do njerë, ato së pevnoj në dilem, sepse nuk po e di. Po po e them, dhe ju po besoni që kryeministri i Kosovës, cili do, dhe në këtë ras kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, ka mi ndërtu në qeverisë e ti dy shtete në Kosovë. Se kjo për i bje dy shtete. Ja e në dy shtete. Jo dyën, nga da njështë, ose jo dy shtete. Shared competencies, shared governance. Dhe më thonë, qeverisje e... Unë nga me thonë që keni me lëndzu kompetensat barabarta të kryeministrit dhe të kryetarit të asociacionit. Keni me po që ka kompetencë barabart për disa qështë. Dhe ju për besoni që Albin Kurti e pranon këtë? Lëndzimi jo në dhe njerë për përsëres, e ka pranon. Jemi në fazën e zbatimit. E qartë, që më thonë, e fillon me... Një vëmë me më pyjtë dhe herë, se të këmë thonë ma herë. Ama, besoni që ajo ka më bu mbrana kësa qeverisje. Mbrana aktiviti. Mbrana aktiviti, me kryeministë Albin Kurti. Qërë, unë mundam e ta pranu një kritikë ty, se si jam si ti. Jo, për kundër... Në kohë ke mujtë mja huqë. Pra, unë këmë thonë që do tjetë qështje dëthës të rejtë që a policisë, aja ka të rejtë qështje jafësh. Jo, më këndohë që... E vërtetur që ja kemi hush në qështje të këtë jafësh. Jo, unë supozoj që keni mja hush edhe në përmbajtje. Shpresoj dhe... Jo, shpresoj dhe unë se nuk e di qështë një politikan i qarë dëlloj dhe sidomos i tipit të Albin Kurtit me ato atributët që ja jep një ju si... me ego politike shumë të nalte dhe me tendenca diktatoriale e tjera. Ka mundësi, në që demokracinë tonë, me bu vetvrasje politike... Së më interesën, mu vetvrasje asë një politikë. Më interesën cila është pasurë për Kosovë. Pasurë për Kosovë, është cila është pasurë për Kosovë. Qka më interesën mu fati një lideri politikë? Më interesën fati i që ti verëni ku une kom i rritë fmitë. Pasurëja do t'jena protesta masive. Se s'ka, kush dhe që mune me organizu, kush dhe që mune me dojnë rrugë. Për autonomi të sërbëve në Kosovë, për autonomi teritoriale, nësë kjo kryeministër e bënë, thonë unë dhe t'jebi pari aty, nështë adhe grevë, uria, akutation, qa dhe që mi me bu, e mjetët demokratike, po pra, po, jojo, në po e thonë, më kështë farimesht. Amo, nëse qaj drafti që më dhe Dardani, si asociacion, buhet, të drejta, Valla, stritë dhe jemi këtu nga për me pa. Shumë mirë dhe. Kjo është lajmë mirë dhe unë besoj, që se më bëndi brani, është mirë me bo se cili qytetari këti venit, sepse se cili politikan i Kosovës shka në vjenë. Dikush rrënë ma gjatë, dikush rrënë ma shkurë, dikush që vrisë ma shumë. Po, që ajo aranjim politik për Kosovën nuk është zidhe. Unë nuk e kom halin vëqë i sasis kompromisit. Sasia është vetë vetë aty. Është problemi që nuk është funksional. Nuk ka shansë me pas integrim, që a thaj, entiteti në institucionet e Kosovës. Ombrella ka me metë Kosova. Ju petini që dhe Bosnia është një ombrell, po si të heshë për fundi e din që është ndame. Pse tash, po përmonu me folë mi një dokument se egzistojmë. Pse kisha tash në përfundua dhe mërë përmjullu si te. Qëta? Se pa përmjullu, me i të ndjerë, dhe më njerë, lirë. Besnik, mu jetësi. A e ki njoft besnik mu jetës? Po, e kom njoft, jo shumë, po e kom njoft. A i nëse zgabaj ka ardhë në vetëvendosin vitin 2013. Mund gabaj, po aty më duke që ka ashtë antarësu në vetëvendosin. Cilat kanë qenë raportet tue me besnik mu jetës? Ska qenë në rrethin e aktivistave të ngosht, mund tjetë që kom taku njëherë, dyherë, tëriherë, nuk e di, nuk besoj që kem najsanu, në besoj që ka qenë...
ajo që apo ndodh rreth ti për mua është një problem i madh ideologjik. Unë na shpejt më shpjegoj. Çfarë më tregon vetëndosja është kjo. A krimi në institucione potencialisht publike, që është Martin Berisha, Nagib Krasniqi dhe Berat Lahu, që kanë qenë të tretë të akuzuar për krime të ndryshme, dhe njëri është në paraburgim, tjetri ka qenë paraburgim, është më i pranueshëm se sa krimi që mundet mi bëni antari vetë në rrafshin privat. Se me gjithat, ajo është trafikant droge, si pas akuzës sot që ekziston, po ai ka bo privatisht atë punë, dhe ka pas mi aushit njerëzve privatisht. Sakt. Vetë vendosje është kujton kësaj shoqënie, që unë e mbroj Nagib Krasniqin që përren që 5 muaj në burg nëse s'ka bëj, ose i ka 5 muaj i ka marrë halas i ka mbajt gjitha, për krime milion që të supozume nga ky shteti i Kosovës, dhe po e preja... Por i ende s'ka këta kutë. S'ka këta kutë. Si që ende s'ka këta kutë. Dalimi, Dardan. Për të betë të takë, se është mirë pethu të supozume, edhe ajë tjetëri u kapë në vepër. Të më thonë... Si pas ku ju kapë në vetër? Po policia ka nëzohë me ato... Unë kam qenë burgjë shumë shpesh, Dibran. Shumë shpesh për grupëve që arrestohen të grupëve të kriminalizume për trafikim të drogës, shumë shpesh 2 ose 3 dënohen ma shumë, njëri e se tjetëri ka shumë pak përgjësi. Më të ndohë, si janë a epi një shembul... Që mundet për qenë edhe këtë rast. Unë nuk e di këmë tjetë kryesori. Unë se marë mbrojtja, nuk e di, nuk e më interesan e punë. Mu më interesan partia me cilën për qeverisë vendin. Ajo që ashtu nga thonë neve o kjo, krimet që i bojmë bashkë, krimet që i bënë qeverisën teme, krimet që jenë publike, unë të mbroj, krimet që jenë private si dëraj, për mu është të kondërta, ma shumë kom tolerancë për një antarë të një partijë e cilës i përkasë, për një krim privat që e ka bo me pasuja private të dëmshme për shëshnin, sa për të publikën. Se pa mëshme me postë të leronë, se po ideja është... Jo, jo, me postë të leronë, zonë. Jo, jo, vishë. Ideja të ki drejtë kur thupë se edhe në të rast e tjerë nuk e vetë për mjë. Jo, jo, një më të thonë diçka tjetër. Nuk e puna tolerancë, se ata nuk e vendosin në vendosë në drejtësia. Vesh për dy orë me përjashtu njërin, edhe për mujë tjerë, mos me përjashtu tjetër, jo me përjashtu, është drejtër i kekut. 5 mujë në burg e kemi drejtër. Ne shoqni që tu e ka akuzu Samil Ushtakun, i cili në fund të dali pa fajshën, për krime lufte, kryetar i Skënderajit Kanajt për burgu që e ka mundësu dhe ligji. Ndërsa na e kemi një drejtar të një korporate në Kosovë, energetike, që na pëmojmë drejtar edhe për kundër që është i akuzumë. Pra ndaj unë mendoj... Ja, me regullat qeverisës mirë, nuk ka logikë. Jo, me qekullë të qeverisës. Shemë pojë që të vejë. Vesh me regullat të korporative të qeverisës. Shemë pojë që është të jajë. Ska mundë si. Që atë rastin e Berat Lahu që unë po flasë. Është rastin që e ka lavdu Ministra Drejtësis, është rastin që e ka lavdu VVA. Së është në rastin Brezovica. Le themi që këtu të da gipi pas ka intervenime që shka qefqeria. Në regullë që po të apranoj. Si jëmë dakortishëm, po që po të apranoj. A më ke thonë ti që prokurori Maloku është të bo punë të shkëllqyshëm, është të luftu krimin, është kështu, është të... Qeveria, ka thonë. Qaj prokuror të da ndjek një asamles, barabart me që të besnik më jesin, vëndër i Libër Naliot, nuk e dija ka rëstu, bu ka flasë që të rëstë, ka qenë jashtë vendë, është procedur, nuk e ki preashtu. Qa po fletë të është qështje vlera, është për... Dhe dardat. Para se me qenë qështje e faktëve që unë nuk i di, është qështje vlera. Kylloj diskursi i vetëvendosis është jërë zakonisht i rëzikshë. Vish pak, dardat. Sepse kështë ka thëtë, ku une nuk rëzikona personalisht. Pak shajnë ma bofshën braktisi. Për shka shkoj njerëzit... Nuk e thonë dëgjurë... Për shka shkoj njerëzit në komision disiplinor në vëvë. Ke qenë... Ofër ke punu, gdija dhe ke qenë... Ka qenë njeri kërësorë, bre? Ka qenë njeri kërësorë, bre? Ka qenë njeri kërësorë, bre? Ka qenë njeri kërësorë, shkon për shkeljet të programit edhe të statutit. Në kodër statutit janë sankcionume qëka janë qështjet që janë liume. Për shumë... A është i sankcionume në kodër statutit me qenë në akuzë? Nuk e di është në akuzë. Nuk e di sakt është. I arrestuar. Nuk i majnë mend, po e di që veprimet që binë desh... I arrestuar hisë. Jo, i arrestuar për fjugat për korupcion e papjale, nuk është të, i arrestuar për aktivitetet politike. I arrestuar... Parimet e vetëvendosjes të shprehura në statut dhe në program janë që njerës të cilët
nuk përfaqësojnë këto vlera që janë brarësia, drejtësia, liria, pastërtia, këto janë gjëra të përgjithshme, domethënë prapë për çfarë janë parime. Të dardoni, të dardoni në gjithmonë më më kthyt te fakti kur ka qenë VV, a ka pas kriter? A ka pas kritere se si bën njerëzit, si më thon, në farforme antar pak më të ngushtë VV-s? A ka pas një kriter apo ka mjaftu? Po kriteri është përgjithshëm. Apo ka mjaftu vetëm me kundërisht pushtetin, valla, ai tim do të thotë, ka rëndsi kush je. Se kjo po e tregon më shumë këto gjëra më shumë po e tregojnë këtë fakt. Ska qenë po bëjmë në far kohë, edhe kohën kur ka qenë Dardoni, ka pas nevojë me mbledh njerëz, kriteri vetëm që ka qenë përmirësi i kënd parti dhe më jep fuqinë parti në disa raste, po duket që ka qenë vetëm me qenë kundër atë pushtetit të tjera. Se ti na është arsyeja. Në partinë e vendosjes se po ndodhin këto. S'mundesh me qenë. Sepse unë s'po duam të fol para Dionin se as nuk e njoh. S'mundesh me qenë. Po flasim për organizime. Edhe Louis Vuittonin. S'mundesh me qenë i djathtë edhe me qenë antar i partisë. Në çështë keni, kënë keni marrë një pyetje ideologjike kur ja keni nisur zhënuar i majtë ai djathtë? Ata kanë bërë investim. Mos bëj gore ta. Mos stresën vetë. Atë ke pas sekretarin e partisë se ai sokon i majtë. Cili? Pestek Mislimin. Po, po dhe, qëta po thëmëne? A, kur jënë në nënshkru në antarësim, ata jënë deklaru si të majtë. Ti ke dhonë, une, është kohë njëna për rubrika dhe që është jatë majtës edhe programit. I mërë loa, ke ditë kërë e kështë i mërana, po të vesë? Unë nuk mëna me ditë, unë si vesë që ka po deklarohësh, jo që ka menojë unë për ty. Qysh? Në momentin që është deklaru Besnik Mislimi dhe Hekuran Murati, i djath, i kanë shkel rregulla statutore të vetëvendosjes. Në momentin që deklarohesh kundër bashkimit kombëtar, ti i ke shkel në mënyrë eksplicite ato rregulla. Unë nuk vjen që as statuti e ka të përcaktuar punën e arrestimit dhe të akt akuzës. Sepse po supozoj që në partia politike. Jo, po supozoj të ka folën ti pra. Në vetëvendosje. Marrjet ndërmarrjet private i kanë këtu në rregullën e partit politik. Jo, a ke shumë në komision disiplinor në atë kohë VV-ja, diku që është pas ato kohë personi në institucioneve, por po supozoj. Pyetja ime është vetëm si pran. Ka dalë vetëm politikë që ka mosh diku tjetër. Ajo është bazuar në inteligjinë e partisë. Cili është shpjegimi? Cili është shpjegimi? Nëse qëndrojnë si parim atë dashje. Ndaj një njerëz që ka bërë një krim të supozuar që mund të jetë sipas gjitha gjosa i vërtet, përjashtohet për 2 orë e ai krim është krim privat i tij, as në emër të institucionit, as në parë të institucionit, as për kurrë gjë, përjashtohet për 2 orë sapo del lajmi dhe i njëjti subjekt nuk i përjashton 3 të tjerë me shumë të tërë, disa janë në akt akuz, disa janë në burg, disa janë në hetime. Leqës si përjashton, po iman në pozita që janë. Që kjo të regon, që vetëvendosje ka një pamshëshmëri ndaj doptit. Nuk po thom që Besnik Mojeci është i dopt, se si shpom aty kështë shifra më ramense, po dohe që shumë i fort. Qëfar shifra më ramense? Po, 11.300 doza ken, i këshin për logarit, rrëth 500.000, 1.000 milion e erë, nuk o pakë. Po nuk e di atë jeshtë. Ajo që unë nga mjë thonë është tu, kemi një rëshitje të një qasje konservatore. Subjektet konservatore, krimet të cilat presupozohen me qenë krime që prekin në nivelin e shoshnis, vlerat shoshnore që janë konservatore, përsekutohen ma shumë, se sa krimet e rënda, si që janë krimet në të mirën publike. Dhe të është shpjegimi dhe da, pëse vëpë e mbrojnë krimin në të mirën publike, se nuk janë të folë për krimin të mirën publike që një zyrtari thjesht ka bërë krim publika tje. Jemi të folë për figura me peshë në levizjen vetë vendosje. Qërë, unë bja, ka zëjtë që në shpjegimi jam edhe është i thjeshtë. Po volim për drejtar, ambasador... Brat Leo hum brohot për shkak se është dhëndri Libornaliu dhe është shumë i afërt aty. Domthonë prekë. Cilat janë raportet bazuar në informacionet të Libornaliut me Albin Kurtin sot? Nuk e di ato. Është mirë, është keq, është këtë historia ka shkuar kështu. Mos i merrni seriozisht kur ato. Okej. Liburni duron gjithçka dhe prandaj gjithçka. Liburni. Po, pa problem është ajo punë. Veç për shkak të pozicionit apo? Jo, po mos i merrni seriozisht. S'është. Domthonë veç për shkak të pozicionit. Dëgjom se e kompletuat atko. O mirë, po të pyes pra, Libornaliu gjithçka duron veç për shkak me mbajt pozicionin e ministrit. Së më intereson. Jo, për kur s'ka qenë ministër ka dëru. Fukoni pak në aqëm ka dëru. Me Albinën ata prishën e Marohën është parënësishme e punë, sësë nuk është prishje politike, është që është të jovnime, shpërthime. Brat Loho kjo, Martin Berisha është drejt për drejt i lidhë me Albin Kurtin. Ndërsa, Nagib Krasniqi është drejt për drejt me Besnik Mislimin. Në tri figura kyqen vëvë që jenë të lidhë.
Besnik Mujeci nuk e ka një lidhje të fortë me Kurnjavi Dynë. Ai për një me ka foto edhe me Albulenën edhe me Xhelon. Çfarë lidhje po i bën Nagib Krasniqit me Besnik Bislimin? Janë miq shumë të ngushtë. S'u dish më sikur ti dhe Astrid Gashi. Nëse mund na më marrni krahasim spediasit. Ka vllahu. Po s'di ja ka tash vllahu, po janë miq shumë të ngushtë. Domthon janë të lidhur sikur mishi dhe ashti që thoj. Martin Berisha dhe Albin Kurti janë njëjtë, Libor Nalev dhe Brat Lohaj njëjtë. Për këtë arsye, ky është leximi jon. Mund t'jeti gabu, problemi, do t'i shohim në Dardan. Se di unë ka ndru statute, ja, për që kjo është problemi, se Asteti tha, a i mundet me qenë vendim politik. Po përse kanë preja shtu, pra a përshë, dhe më thonë, kur nuk i përcaktën ti në statut sakt, ti lënë hapsirë për me kualifiku cilat janë veprimet politike dhe jo politike, sepse vendendose po na thotë që kjo është për ndjekje e gjyqësorit ndaj Komisioni statutor janë nuk janë dy orësh. Edhe të jashtëzakonshmi nuk janë dy orësh. A duhet mund të ndëgjoj edhe pala tjetër? Gjithmonë. Po tash këta është më e rëndësishme. Unë po them që rëndësishmja është ideologjike. Jo, është më rëndësishme ta. Publikja po mbrohet, krimin publik, krimin privat po ndëshkohet sepse është çështje konservatore. Albin Kurti po rrshet sikur krejt lider të autoritar. A dini që Orbani në vitin 89 prej cili ka nisi lider liberal. Ka qenë në partit liberale të bashkimit e Europian që jenë organizimi, që është sot BDK-ja, nësë nga bëj. Dhe që ku ka rshqit sot si konservator? Po veqër kur për thu, dhe më dhënë krimit në publik të po e merë verdikten. Apo jo? Në 10 minutat e fundit, ka një dërheqin 3 policë sërë më veri, ka pasur reagim nga përfaqësues institucional e po ashtu edhe diplomatik në Kosovë. Fotoni është ambasadori i shtetit më të fuqishëm në botë që është në Kosovë sot, ambasadori Jeff Hovenier, i cili ka shprehur pikërisht keqardhje në raport me dorëheqjen, ka thënë që ndajmë plotësisht këto shqetësime dhe përsërisim përkushtimin ton ndaj forcës policore multietnike të Kosovës. Siç e kam thënë shumë herë, policia e Kosovës ekziston për t'i shërbyer të gjitha komuniteteve në Kosovë dhe zyrtarët e saj duhet të jenë në gjendje të punojnë pa frikësime, duke parë nga afër këto zhvillime, ka shkruar pikërisht Hovenier, i cili është prehur, pra ishtë gënyër me atës se qëfar ka ndodhur me rastin e dorëheqjes. Si e shini këtë, zotëri Mulliqe? Unë e besoj që edhe shefi e qeverisë të Kosovës në përgjësi, me na i përjashtim, së përdu me gjenalizu, është gabim krejtësisht sa i përket integrimit të serbëve në Kosovë. Ata e në të e lypë serbin e mirë, si që dikur e ka lypë shqiptarin e mirë. Njëjta. Njëjta. Dhe më thonë, Albin Kurti, njëjt, po vepron si Milošević-i. Pra, Milošević-i e kërkojke. Nuk e fashon e fati. Pa jo, për ti qashtu jetu ma... Në falë. Na, i kena do... E kom fonën kjo sështërisi. E kërkojke Roman Morin. Unë që më të më shqikin. Pra, Roman Morina është i barabar. Në pejën tonë, në pejën tonë, në vitet në dheta, jënë zgjedhë kryetar pejës... Atër kur tash nga keni që nërë Gjakovës, po nga që të mantë... Po kjo së është rëndësishme, edhe në Prishtinë, edhe në Gjakovë, edhe në Prezridenë, nga kemi zgjellë qytetarë sërbë, kryetarë të këtyne komuna, me ka 100, 200, 300 vota. Dhe ata kanë qenë legal. Në atë periudhë, ka pasë qytetarë të Kosovës, dikush i friksu, dikush pëse ka besu, dikush pëse ka pasë interesa, është bo pjestarë të policisë Kosovës për kondër që e kanë qërë. Apo të më thonë, Roman Morina sot është në Nadë Rashiqi, apo? Jo, be s'pëdu, e një në Nadin, s'pëdu me thonë kërgjohë kesh për to. Unë e besoj, po dhe s'pëdu me thonë kërgjohë kesh për to, unë im ka thëmë për të përgjithshmën. Ja, veç në masat të represionin, dardhan edhe në masat në kohën që pëjetojmë, nadhe, s'pëdi që farë paralelizmi e të jënë të krahësushme. Të krahësushme, se të paralelizmi, analogjien, në jetë të ndërtu gati se njëjtë. Për mu nuk ka asë një dalim. Për mu nuk ka asë një dalim.
Për mu nuk ka asni dalim, veç dhe gjojem. Mu zgjith kretari Leposavicit me 150 vota, 5 vota, sa zgjith. Me të maj policia me dhun, pe kretari Deçanit Sërb që s'ja di emnin, që zgjith, e s'ka pas nevoja s'mi aqu policin aty, se s'ku të gjithë mas përshku. Nuk e besoj që Serbët e veriut, shumica e një mirë. Cikur na që shemi një lavim, Serbët e mirë për Kosovë. Për në veta. Serbët e mirë është fashizëm. Nuk duhet më rëshit anë. Mi a që policin për det, edhe me lyp një. E pas taj, në kohadrët kësoj, më sarani edhe Miloševiqi ka bu. Plët shqiptarë ndryshëm, i ka shtine për institucionet që kanë qenë me veprat ndryshëm. Të ne keni kryministrë i njëti, që amnestën, që shë ka emnin këj roja uturëve, që kanë vrra këtë politikani një arrova. Ivanovicin. Oliver Ivanovic. Ka fjalime publike që thot, a i ka marë pjesë vetë në vrasje, në shqiptarëve, në 2000... Veqa, po thu Dardan që na jem të ushtu represion ndaj Serbëve në Kosovë, që shka ushtru represion aparatisë të nëri Serbis ndaj Kosovës. Unë po thomë, që jemi të zgjedhë kretarë dhëndshëm, që shka në zgjedhë ata. O është i dhëndshëm që e kretojnë në pasavesh. E njëta në masa represione. Po së është i njëta se s'jemi ljuftë. A pra, njëta. A më është e krasushme? Më si kuantifikoveq me vota. A është kretori dhëndshëm? Nuk është kretori legitim, se me thonë. Po ti nuk kërkon shqiptarë, se më kërkon serb të ndershëm. E dhunë shumë sosh, po jo legjitim, mundet me shpesh. Po dhe një legjitim marë zëdri është. E dhunë shumë, ja vendosë. Me policitë Kosovës, policia Kosovës rinë aty. O është kryetari dhëndshëm. I dhëndshëm është. Në masa të dhëndshëmës, në masa të dhëndshme në kryetarë që në dhëndshëm. Shkar paralelizim. Sërbë që Albin Kurti është duke ishtine për institucione, jënë sërbë të cilët sikur shqiptarë në vitët 90-ta që në dhëndë shqiptarë i mirë. Ajo politikë është politikë e gabume dhe është politikë fasciste. Nuk kine vojme quna ekstreme se ma ne të vëdhën e banalizën edhe këtë kritikën e shtë duke. Se banalizën. Nuk ko kur faralelizmi, nuk ko kur faralelizmi, nuk ko kur Suposim Miloševiqi tashtu. Miloševiqi së cili shqiptar që ka qenë kundër ti... E pasken maje gjuës të dhe pasken ispër me shumë ekstreme me shumë. Po jeshtu ka fut kot. Jo s'pja fut kot të nëjë në mosën të represionit. 99.9% të sërbëndërisë ka marrë pjesë gjithë dhe ti dhu jenë struktura paralelit. Qaj të drejta ka nga suprimuar në atë sërbë në veri? Ja u ki suprimu krejt të drejta. Qina atë më të drejta? Të drejta në qeverisjes. Atje struktura të jemi kriminale. Mosum shefni ma struktura kriminale. Duhet me u luftu struktura kriminale për me marë frim dhe për me marë jetë qytetarë e jetë në kuptimin e ushtrimit të drejtave. Jeni fashista, kërkjo që e bani këtë qosë. Ka darë për mësë rëshit me separe të iketimesh. Unë jam për i përfaktin kufive. Po, që ato ti dhe më dhënë se dhe me këshu ma fashes del që ajo në përformatje. Ajo është mja një vullnit të qytetarë. Se dhe me thonë, ju shqiptarë, ne, ju sërë tani. Ka më zi që se marvesh, sigur se marvesh. Po, sigur ti e marvesh me që je shumë magarë politikë. Pra da jo në besoj që... Se cili dhe del për para, Miloše veç fashes tani i kine, qatë kjo për përgjësimi. Jam duke i luftuar... Masat e represionit, mbi qytetarët sërë në veriun e Kosovës cilat janë. Ty s'ta anin për atë punë mërë. Ty nuk t'a anin për kur gjohë t'i brane. Kumpo, ty s'ta anin asë për veterani u qëkës, asë për invalidin, asë për këtë. E pas e përcjellë me shumë vëmendje, po jo shumë sa duhet. Ashtë të me përcjellë. E ki, Dardan. Ma se ardhem të kjo punë, halja se keni bërë raportin. E ki, cilësimin e ki, mojtë. Ma ki bërë miliona. Hajde merre. Se se bërë publik. Hajde merre. Se se bërë publik. Në fund ku t'ku dhërëta, po pej vjëllimit t'ki posë mundësim, t'ki posë nevojnë fund. Edhe ti e din që sështë ashtu, po dëni me lujt një vapë për itanizmi të opozitës, jeni të mujtë me buqë, t'u dhërëta dhe unë me dollë, me vetë ka e keni... Jeni të shqitun, milionat e keni marë, le e këtim. Ma e dhe e mi konë shqitun. Ski kredibilitet. A e mi konë shqitun ma e dhe. Kur? Në qeverit të kalume që kemi marë fonde, për të pjeti njëtave ministri, për ministrave të ndryshëm, për Amerikanve që së dëmonësion me qeverina, përshë? Zotëri, pëse të kebo, ke përmëtu publiket? Pas ke përparu, asë në atë ide, asë në këtë tjera. Me në përparu, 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 me në
raporte tona se kem shumë transparente. Ama Dardani nuk e konsideroj të tillë pa mënkesë. Ju bëj ndershëm Dardani Molliçi. Jo se a pesh çfarë diketime po bën. Në atë mision është veç mbllaun 27 vjet i kam pse dhe orë si Milosevic, si kupton se ka mundsi, ka mundsi ministri ka mundsi për opinionin publik, mi aqit vetëm. Jo vetëm këto që bëhet secili qytetar, se kjo është vërtet, po të fundi misionit ka vënë do të bëj publik se nuk është drejtuesi i organizatës ti, e ka zgjidhur vetëm një projekt, e ka bënë vedo, edhe çndrimin e ka qit vetëm një pjesë buxhetit. 3 miliona tjerë nuk ne kanë tregu. Ndërso ai tjetri që është këtë ngoshi, ai ka vënë organizatën cilën e kom udhëheq, nuk e udhëheqim më. A ti ç'i bën kjo? Më na jep parë dikush PSD-s, edhe më thon Astridin e ka jap 10.000 euro neve. Po na fut më një far tavori edhe. Po unë pe çakun 10.000 euro nuk e marr asnjë. Po e merr Ermoli, Simon Zgjimi, a do Dardan shtyp, prapo vazhdojnë me na besuar neve donator, ca auditor ti kthyrën ato me centa. A, për ato që ju së mundimi dëshmu si parti që ta që sa vjetë, për zyrët, për ato njërë që i pagune, që ato dhëtë me kalëzuju qytetarë. Për ata nëse dhëtë që i me kontrolojnë ata që ju kanë orë, Austria, Amerikanë, Zvicranë, Norvegjestë. Ju kanë orë i mela zyrtare, nga dënatur që... A ki qëse një mela të na? Kam informata që sila da kanë përqenë. A, ki informata që është si për atë statutin. Mohoje. Mohoje që ju kanë ardhë e-maila zyrtarë nga donatorë, edhe juve dhe donatorëve të Kosovës që i shpërndajnë, për qasjen e juve në opinionin publik dhe për marrëdhënie kontraktuale që i keni edhe me ata. A për shkak se ti ke informata të gabuara ata. Jo, s'kam hiç. Pra nuk ka pas e-mail. Po di për çka, as po di për çka. Jo, vetëm Mohoje. Ja, ja, sot e organizatë që jo, po e ka të nevojshme më me një aty po. S'm po di. Mohoje. Deri sot unë jam mbështet të kurdit. Ja. Unë nuk jam të vol për jo, bra, jam të vol vetëm për njerëz të cilët paguhen në të cilat në cilat raste. Nuk janë një për veteranët, nuk janë një për invalidët, apo më nëse nuk janë një për serb, nuk janë një për serb. Personalizon këtë fund dardan. Se unë nuk do të shoh harxhova argumente ta çka. Ju as personalizon. Ju as të tregon pas ka tani. Ka fundi me hise. Ti je për asociacion konkret debati. Jo, je për një asociacion integrues, nuk je kundër, je kundër shkëmbimit. Shumë rregull për këtë punë. Vetë nuk je më shku me shtyp serb atje besoj. Je baskë sa. Po, Asuncion më unë po të ndoj për ato që do të më integruosh për çështje jo. Këta njerëz që se kanë mbështet luftën UÇK-s. Këta njerëz që kanë kundërshtuar ushtarët UÇK-s. Këta njerëz i duar drukosin policinë e Kosovës, ku shkojnë atje në veri. Ti dardhan mundesh me çit etiketa edhe me tentum në atë për fenizë. Faleminderit që ke ndëvatyrës. Mundesh me mbrimë vogtam. Faleminderit shumë Gibran Hoxha. Faleminderit Armal. Astrid Gashi, faleminderit. Miq të dashur, ishte ky emisioni Debat Plus për sonte. Dardan Molliçi po duket pak i utum së mësun në një orë diskutim në Debat Plus. Dardan, veç një orë e patëm në diskutim. Ne do të takohemi të hënën, deri atë mirë mbetshi e mirë do të takofshim.